Pyetja radhës thot: "Eselamu alejkum, hoxhë nderuar, a i lejohet një gruas me punu nga shtëpia një punë online ku i duhet me fol me plaka dhe pleq, që ndodhen vetëm në shtëpitë e tyre, ku do prezantoj një mjet që atyre u hyn në punë dhe me anë të këtyre telefonatave ajo fiton lek. Kjo punë i duhet për të mbuluar shpenzimet e edukimit të fëmijës sonë, pasi unë me rrogën time s'mundem do t'i mbuloj. Allahu i shpërbleft." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ajo që është transmetu sakt prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është el mar'a aure, gruaja është komplet do të me qenë e mbrojtur, që në gjuhën arabe i vjen aure. Komentatorët e hadithit ka thonë edhe zoni është pjesë e gruas e cila duhet mos m'u ni. Përveç kur është e domosdoshme. Nëse është për nevojë e domosdoshme, lejohet me fol gruaja në prezencë të burrave, ajo që është e domosdoshme. Dhe kjo ka ndodhë edhe me gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kanë shku sahabët i kanë pyet për çështje për të cilat sahabët nuk i kanë ditë. Gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kanë ditë atë çështje dhe kanë dhënë përgjigje, kanë dhënë përgjigje me zë. Dhe zonin e tyre e kanë dëgju sahabët. Domethonë se gratë duhet me pas kujdes, mos me fol pa nevojë me burrat huj. Nëse është e nevojshme, e domosdoshme për çështje të cilat s'ka mundësi me i realizu, atëherë themi se inshallah s'ka problem, me kusht që me fol vetëm atë çka është normal, illa an taqulu qawlan ma'rufa, thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, me fol fjalë të zakonshme. Thon fjalë e zakonshme është hyn në shitore, pyet, sa është kjo, ai kallzon, çka, domethënë. Kjo është këtë çështja mos sillet rreth asaj që mos më fol kur pa nevojë, edhe ajo kur fol, fol veç ajo që është e folme normal, që edhe para 100 vetëve kish thonë çat fjalë, nuk ka diçka që ka pas sekret në atë bisedë, vallahu alem.